Plot 20 vite pas tragjedisë Otrantos, familjarët e viktimave kanë përkujtuar 81 të humburit në kanalin e Otrantos në një ceremoni në portin e Vlorës, e cila pasoi atë të zhvilluar në teatrin Petro Marko, ku merrte pjesë edhe kryeministri Edi Rama. Ata kanë hedhur lule në det, ndërsa mes lotësh kanë bërë deklarata për ndëshkimin e fajtorve. Pushime Çala, përfaqësuese e shoqatës së tragjedisë Otrantos, tha se tashmë çështja i ka kaluar 3 shkallët në gjykatën e së drejtës europiane në Strasburg. Kanë mbaruar 3 shkallë të gjyqit, ku fajtorët ishin 2 fajtorë, pa ajo është qesharake, nuk do të thotë se neve kemi ndaluar këtu. Dhe kjo ceremoni me këtë përkujtimore madhështore, atë qëllim ka që të vërë në vend drejtësinë. Familjarët e tjerë kërkuan ndërhyrjen e shtetit për zbardhjen e plotë të çështjesë. Po çfarë të kërkojmë? Të mbyllet, të kërkojë drejtësia dhe të mbyllet kjo. Se gjithmonë na plagët e hapura gjithmonë. Sa ka ish në Otranto të Italisë do të mbahet në datën 28 mars ceremonia në përkujtim të viktimave, një urë për në Otranto. Në kanalin e Otrantos humbën jetën 81 persona në vitin 1997, kur Ania Kateri Rades u qëllua nga Ania Sibilia, në ujrat tona territoriale.